Nuk ka nevojë të më lutesh fare procedurën. Plani ishte të diskutojmë 12 tetor në një seancë të posaçme. Por opozita në Parlamentin Shqiptar kërkoi që çështja e Kosovës të futet me urgjencë në renditë këtë të enjte. Siç nisi me mos pajtime, ashtu edhe vazhdoi. Deputatët demokratu përqëndruan në një intervistë të kryeministrit shqiptar Edi Rama, aty ky ishte shprehur se veriu i Kosovës është tokë e askujt. Sot parlamenti duhet flas më shumë se kur për Kosovën. Ne të kemi nderin që një pjesë e komit ton është aq patriot. Edhe ne duhet të jemi si ata. Por ne nuk e bajmë. Skandaloze deklaratën e kryeministrit shqiptar e konsideroi edhe Sali Berisha. Sot kryefjala e parlamentit do të jetë deklarata super skandaloze e paniqit shqiptar se Kosova e veriut apo veriu i Kosovës është toka e askujt. Nuk ka deklarat më anti-shqiptare, nuk ka deklarat më të shpifur. Ani pse me mikrofon të fikur, Berisha blokoi foltorën e parlamentit duke vazhduar të shprej mlefin e ti ndaj Ramës, e përposti edhe kolegu Lulzim Basha. Me që e përmende Kosovën, ku e keni interpelancën? E varrosët, sepse nuk doni që kryeministri të vi e të jap llogari. Të jap llogari. Reagimit të tyre ju kundër përgjigj ministria shtetit për marrëdhënie me parlamentin Elisa Spiropali. Mehmet si Erdi Goja, po në këtë rast do ishte zotit Lulzim i Erdi Goja në kuvënd edhe i Erdi Hidhur, sepse nuk mundet që këtu në këtë foltore të meret me kryetarin e kuvëndit, me kuvëndin e Shqipëris, me regullat dhe me kushtetutën, kur halin nuk e ka. Aste kushtetuta, aste kuvëndi, po e ka të shpia. Kryeministri Edi Rama nuk ishte pjesë kësaj seance, kjo për shkak se ai po merrte pjesë në Granada të Spanjës, ku po mbahet samiti i komunitetit politik evropian.